5 vjet pas vendosjes së taksës për bloqet ndërtimore që importuan nga Serbia, Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, Rozeta Hajdari, e ka hequr rat. Kjo taksë e vendosur në korrik të 2016-s parashet të masën mbrojtëse anti-dumping prej 2 centësh për bloqet standarde që importoheshin nga shteti serb. Pas këtij vendimi, pati reagime të shumta që shtyën ministren Hajdari të dalë me një sqarim. Sipas nenit 46, paragrafi 2, çdo detyrim përfundimtar, anti-dumping, apo kundërbalancues duhet të skadoj, pas një maksimumi prej 5 vjetësh nga vendosja e ti, si dhe nenit 47, paragrafi 7, masat e vendosura në bazë të kësaj procedure të skandimit mund të zgjasin deri në 5 vjet. Prandaj, duke pasur parasysh këtë, kemi shfrytëzuar vendimin sepse me datën 7/7/2021, sipas afateve ligjore janë bërë 5 vjet të zbatimit të kësaj mase. Kundër vendimit të ministrës Hajdari është ish-ministri i këtij dikasteri Bajram Hasani, i cili nënshkroi këtë vendim. Ne mendojmë që është gabim, mendojmë që duhet ministria urgjentisht ta rikthen këtë vendim. Nuk janë arsytime se i ka kalu 5 vite, mund vazhdohet, ka bazë ligjore, sidomos ne po flasmi të cilët e di mirë këtë fushë dhe jemi njerëz të mirë, edhe ka arsytim, ka nuk bjen dash, ka ligjet. Tutje ai akuzon qeverinë për mos mbrojtje të prodhuesve vendor. Vetë vendosja, dhe thotë, me atë proklamimin, me atë demagogjin që ka pas vazhdimësi në popull se ne do t'i mbrojmë prodhuesit vendor, ju e dini që dhe thotë ata në 10 barë kanë praptu kamionat, dhe thotë, njërë fizike për ta parandalu dhe ma në hyrin e mallit serb. Sot e kanë marrë qeverisjen në dorë dhe të njëjtit i jo që për ndalojnë, dhe thotë. Po i ndalojnë të produkte, po i hapin krahas Serbisë. Në anën tjetër, edhe subjektet opozitare në vend po e kundërshtojnë një vendim të tillë. Lidhja demokratike e Kosovës përmes një komunikate e ka quajtur të papranueshëm dhe qesharak arsyetimin e ministrës Hajdari për heqjen e taksës. Erdhën në pushtet duke i mashtruar qytetarët dhe duke proklamuar se Kosova i është nënshtruar ekonomikisht Serbisë, e se qeveritë e kaluara të Kosovës ishin tradhtar për këto veprime. Por sa po erdhën në pushtet, shfuqizuan masën mbrojtëse të vitit 2016 për prodhuesit vendor të materialeve ndërtimore dhe u hapën prodhuesve nga Serbia dyert e tregut të Kosovës. Duke ju referuar si qeveri hipokrite, deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës, Mergim Lushtaku, tha se qeveria e re po hap dyert produkteve serbe. Ata po mbështesin edhe matutje aliancën me Serbinë, po hapin dyert me Serbinë e po mbyllin dyert me Shqipërinë. Duke i quajtur mashtrues, kryetari i AK-s Ramush Haradinaj përmes një shkrimi në Facebook tha se qeveria, përveç se nuk e aplikon reciprocitetin e premtuar, shfuqizon edhe masat mbrojtëse anti-dumping për bloqet e Serbisë, përmes të cilave shteti i Serbisë i ka financuar prodhuesit e saj me qëllim të dëmtimit të prodhuesve vendor të Kosovës.